Paris, por për para Ylli, më njani kam rritur në studio, dhe Ylli e fillojmë fillimisht me përcaktimin se Shqipëria e sot me demografike ndahet në tre grupe të mëdha, të cilat teknikisht për arsye të caktuara, të cilat dua ti di të lutem, nuk është e interesuar për të ndjerë një shqetësim dhe për ta shprehur ose për të marrë pjesë në procese për të garantuar një opozitë aktive në Shqipëri. Cilat janë këto grupe? Një anë errët e të menduarit, në fakt, por duhet ta them backgroundin, por mora këtë spunto. Njeriu analizon, kisha marrë një ftesë për të qenë tek aktiviteti i Butrintit, jena kishte ftuar bashkë me Euronin, të dy i përshëndes, sepse janë dy aktivistë të jashtëzakonshëm mbi këtë çështje. Ashtu siç edhe akademik Apollon Baçe, i cili vaj mbajti një ligjërat shumë interesante sot atje. Dhe çështja është kjo, domethënë pra, jepet Butrinti dhe nuk ka reagim. U dha teatri, nuk ka reagim. Diçka po jo në reagim ndalues. Jepet shërbimi shëndetësor me konvencion, nuk ka reagim. Jepet, çfarë them, shkollat, po universitetet janë prek privatizimi, nuk ka reagim. Zero. Pra, e bën vetëm Dea Guri, apo kujton Florian Binaj, apo janë ca ikona që realisht duan përshëndetur, por kaq. Reagime individuale shumë fragmentuara, shumë të izoluara. Publiku, top. Ja ka fut me rakia, nuk e di se me qa, po kjo është një histori, apo janë vazhdojnë e historia truve të gomarit, apo jo, vetëm me tru gomari nuk mund të rajë. Nuk ka publik. Nuk ka publik në hapsirë demokratike sot që të flejë gjumë. A? Për çështjet të ti, jo të politikës, jo të Sali Berishës, jo të kujtun çadet Ilir Metës, apo jo të kupton, nuk kanë lidhje me emra, me këto palaça, s'ka rëndsi, hajde hedhim plera këto. Ktu ka të bëjmë me Shqipërinë, me shqiptarët. Ka të bëjmë me pasurinë e tyre, me shpirtin. Ë, i cili po bëhet gjithmonë më i vogël dhe gjithmonë më i zi. Pse ndodh kjo gjë? Atëherë i bie që këtu ne që kemi denaturuar si shoqëri, jemi në një strukturë, shoqëria jonë e sotme, është strukturuar gjithnjë më shumë drejt asaj që quhet klientel. Dhe ti sot mund të identifikosh fare thjesht tre kategori njerëzish. Që janë shumë më vakta. E para janë kategoria rrogtarëve, ata që punojnë me rrog, marrin rrog të buka gojës, rroga, kalamani, fëmia, këtu. Dhe këtu të rrogtarët po fus edhe atë kategori biznesi që nuk jeton dot pa qeverinë, me tender, me kujton, me krim, me drog, me dreqit biri, të ka kish mirë me qeverinë, më shkurt më abete, që të kapesh në punë, që të bësh biznes të hash buk. Kjo është kategoria parë. Kategoria dytë janë pensionistët, po nuk e çat, të marrë shpirtin, s'ka të bërmë. Edhe ata janë rrogtar të përjetshëm për pjesën e mbetur të jetës. Dhe kategoria e tretë janë patronazhistët. Tani ka burr nënat më thotë mu cili nga këta ka interes të bëjë opozitë. Dhe patronazhistët është një grup i madh patronazhistë. Patronazhistët janë rrogtar mbi rrogtarët, e kupton? Pra të gjithë lidhen ke kthesi i interesit, te kthesi i parave të qeverisë, e cila i ndan ata. I dorovit, dikujt me pare të thata, dikujt me mall, dikujt me punë, dikujt me ndere, me historirë, dhe kjo është historia e Shqipërisë së sotme. Dhe në këtë Shqipërinë sotme, këto tre kategori, që pikasën fare letësisht, nuk kanë pikë interesi që t'jenë në opozit, apo në oponens me qeverinë, apo të mendojnë të pakten me mente veta. Jo, do mendojnë me mente e qeverisë. E financusit, praktikisht. Dhe kjo është, këtu është katandis shoqëria jonë. Dhe kushdo që është pa punë është pa buksi, lypsi, pra ne thonë këtë se edhe u shket dhe goja, kur flasin këta pasunarët e korupcionit të qeverisë. Ata pa buksit, ata palarit, e thonë ka i herë-herës, po sigurisht, ata pa buksit. Po janë shumë pak të pa buksit. Në shoqërinë e sotme, sepse njeri ju do reagoj, që do bëjë? O do bëjët me qeverin, që tjetoj, o do iki nga Shqipëria. Dhe kjo është Shqipëria e sotme. Tani, unë e kuptoj që ka shumë lef, Sali Berisha, burri keq, më kërënë si, ajde, oket, iku Saliu. Iku, do vini një moment që do iki dhe Saliu. Ilir Meta nuk bën kujtu se qak të liderat e opozitës, zdin të bëjnë opozitë, zdin, ajde, ti bijem këtyre, më burri, dhe ti vrasim këta. Tani, unë po them, më i miri, më i jashtë këtyre, tani, më i miri nër ne gjithë tjerët, përveç zogut tunës.
A ka përse kështu është, kështu erdhi ka punteni, mu krasu me objektet e tila, dhe a ka njëri të më thot mua se me qëfar do të ndërtojnë opozitën ta? Me qëfar? Kur shoqëria shqiptare, gjithmonë në më shumë është degraduar, është degeneruar, në atë pikë sa që është katandisur tek buka gojës, rroga, fëmia, kopshti, e dini ju që për një vend në Çerdhe duhet bësh namin, Çerdhe, po Çerdhe në Tiranë, Çerdhe për fëmijët. S'ka më, por duhet të jesh tek lista e patronazhistëve që të marrësh Çerdhe. Besojeni ose jo, nuk e kisha besu këtë gjë. Por në dy episode, me dy sytë e mia kam pak të gjë. Që duhet të jesh te lista e patronazhistëve të shkoj fëmia jot në Çerdhe, meritoj Çerdhe. Nga këto hajvan vagabonda. Maskarej. Pushtet. Dakord? Këtu e kanë çu shtetin këta. Këtu e kanë çu njeriu në këtu, lakun fyt. Dhe tani me çfarë ta bësh opozitën? Çfarë ti thua këtij njeriu që do të çojë fëmin në Çerdhe? Hajde bëj opozitë me mua, po ç'ke me mua mor vëllezër? Ne të çojë fëmin në Çerdhe. Me drejt Zotit. Kjo është situata. Kjo është një katastrofike. Një catch 22. Kjo është një bllokim, si më thon. Kjo është një situatë katastrofike që më thash është pjesë e një mendimi të errët. Dua ta pranoj këtë gjë, por kam shumë dyshime. Që edhe kam, domethënë, të frikshme këtë gjë që është edhe realiteti. Nuk duhet të jetë kështu, po kam frikë se kështu është. Përpara se të shkoj në çështjen e për mua nga pipamja editoriale sot, ngjarja e Rama Meloni për mua nuk ishte një çështje domosdoshmërisht në krye të diskutimit editorial të ngjarjeve. Domethënë ajo do diskutohet, por mund të shkojë e treta, e pesta, e shtata. Për para se ta flasim me gjitha të, më shumë për pasojat që mund të krijoj dhe mënyrën se si shkon e pa vëzhguar, e pa qartësuar, e pa dhe një leje morale, parimore, institucionale, do të bëj një pyetje që mora shkas nga biseda me Ina Zhupën në raport me Butrintin. Kjo puna e identikitit të munguar, kjo puna e profilit të paditur në publik, kjo problemi i mungesës e informacioni se si operon aktualisht gjykata kushtetuese në Shqipëri. Gjykatat në përgjithësi, por i referohemi gjykatës kushtetuese se për Butrintin dhe për disa ngjarje të tjera, si teatri e kompani, gjykata kushtetuese ka një rëndësi shumë të madhe. Dhe gjykatat kushtetuese shpeshherë kanë ruajtur vendin nga rëshqitja në zonat e errta të mungesës institucionalitetit. Të bëdën, si jurist, dhe duke i njohur, kam përshtypjen të gjitha ta, nominalisht, kjo fakti që operohet një obskurantizm të plot informacioni, dhe që askush nuk ka as guximin, as mundësin të kuptoj modus operandin dhe racionalitetin profesional të një gjykate në Shqipëri. A është kjo ylli në një kuptim, i shërben kjo një pashëndetësie psikomorale të popullatës në përgjithësi? Atëherë, po është vërtet kjo gjë, gjykata, jo vetëm kushtetuesja, po gjykatat e sotme janë pothuajse anonime. Publiku si njef, s'ka asnjë kontakt, janë duke sikur janë gjykata bodrumësh, jo sikur janë vende ku gjykohet në mënyrë publike, hapur. Gjykata që kanë frikë nga kamerat. Vetëm gjykatat në Shqipëri ndo. Gjykata që bëjnë gjyqje pas krave, ti s'di gjë fare. Dozën, dhe veçanërisht gjykatat e post reformës në drejtësi janë të tilla, anonime, dhe qartësisht dhe këtu ndaj mendimin me shumë kolegë për të punë, të tredhura. Qartësisht, dukshëm. Të tredhura në qëndrimin e tyre, njerëzor profesional, apo dhe të teknikaliteteve. Në kompromise të rënda që bën në kurrizë të profesionit, në kurrizë të drejtës, në kurrizë të ligjit. Në këtë kuptim të tredhur, pra, do më thënë, qartësisht, vendet vakante në këto gjykata të larta plotësohen si pas një paraseleksionimi politik, e thënë thjesht. Pra ti do shkosh këtu në qoftë se merë përsipër të bësh këtë gjë në favorin tim. Një gjë që unë do ta kërkoj, ose disa gjëra që unë... Dhe kjo është pak a shumë qasja e gjykatave të sotme. E post-reformës, okej? Okay? Duhet ta them të gjë. Sa është një nga rritjet më të mëdha të reformës në drejtësi. Shkatërimi i publikës. Shkatërimi i asaj që quhet gjykatë publike. Ju ti thua me identikitin, por nuk flitet me identikite. Gjykatësi ka fytyrë që do të dali, po të shohë i publiku, mo.
Këta janë anonim. Duhet të dihet në publik për shembull formulimi që i bën ai një vendimi të tij edhe të gjykohet bile. Po, po, marr dy gjykata të ndryshme. Të gjitha gjykatat kushtetuese të deri para reformës kanë qenë gjykata të mira. Dakor? Patë një rënje në periudhën e fundit në kuptimin e përbërjes, në kuptimin e cilësisë jo detyrimisht individuale, por duke ulë moshën e pranimit në gjykatë të kushtetuese. Unë vetë kam qenë gjithmonë skeptik. Gjykimi kushtetues kërkon një përvojë shumë të madhe jetësore. Duhet ta kesh mjekrën mashallah, domethënë. Ti kesh kalu hallet e jetës dhe ti pastaj bën një gjykim. Ky është gjykimi më i madh, madhori. Është gjykimi i pushteteve. Pranë është rëndësishme gjykimi i gjykatës kushtetuese. Por po ju them që gjykata e Rustem Gjatës ka qenë jashtë ka qenë perfekte, ekselente. Mund ta kritikosh në disa vendime, patjetër. Është gjëja më normale të kritikohet një gjykatë. Por jo në etik, dhe jo në profesionalizëm, dhe jo në proces. Mund të kritikosh gjykatën e Femi Abdiut sa të dush. Por kurën e kurës nuk e krahasojnë dot me nivelin shumë të ulët të gjykatave të sotme. Ka qenë një gjykatë ekselente, me një trup gjyqësore shumë të mirë. E pra kishe një orientim të majtë edhe ata. Pra në qofë se gjykatë e Rustemit kishte një orientim, po themi, një tis të djaftë, këta kishe një orientim të majtë. Të dyja gjykatat kanë vendosur kundër qeverive të tyre. Të dyja gjykatat. Femia Abdiu, gjykata e Femia Abdiut ka vendosur pezulloj parlamentin e dini këtë në vitin 2001. Vendosin në mënyrë të përkohshme të ndaloj vendimarrjen e parlamentit të vendit për një çështje tani nuk kujtohet, duke se ka qenë çështje dekretave. Dhe për atë arsye, kryetari i parlamentit asaj kohe në mik doktor Dhatorheqin. Gjykata kushtetuese pra e bëri. A mund të shkoj bira e mendjes sot kësaj gjykate sotme të ndaloj këtë parlament të poshtër? I cili nuk ka lidhje fare, po fare me vendimarrjen kushtetuese. Çështja e Butrintit nuk kishte nevojë për një vit gjyqje, ka nevojë për një orë gjyqje. Është ligj individual, lex personus. Pshije, nuk ekziston, nuk mund të jetë një ligj i tillë në trupin legislativ. Dhe nëse gjykata kushtetuese nuk e merr të mas, çfarë provash dun këta më? Se na çuditë, na hapën barkun. Ta nuk janë gjykatë fakti. Ska prova në gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese konstaton faktin. Ligj personal, mirë pafshim, hec, hik vla. Se është ligj? Një orë gjyqje është, në jo një vit gjyqje. Si ka mundësi më, mlidh ka parlamenti, është bo si komision tenderi. Vendos me ligj të japi Butrintin fondacionit X. Po qa është kjo? Qa është kjo? Po qeveria qa punë e bënë? Maraj pra, ndarja pushteteve, ka marrë fund. Qa punë ka, qa prova është dungë ta? Qa punë ka, që në UNESCO këtu? Ja ta zëmë se UNESCO s'ashtë dakord. Po janë të pytë për UNESCO këta? Të s'po pysim për popullin e vetëma. Pa një gjykatë e përgjeshme e zhidh problemin për një orë. Nuk ka nevojë për një vit. Besikuar. Tar. Kotë fare. Pa lidhi. Ja pra po të them, për një orë e zhidhi gjykatë e Femi Abdiut. Ajo, që i thonin të majtët e më thadi vindët i shkëshen të putet i pësasaj. Jo, ma jo nuk ishte lidhi fare. Gjykatë etike, këtu, e nivelit fantastik. Kur nuk kemi pas probleme me gjykatën kushtetuese. Si e lexove historinë sot me për marrëveshjen Rama Meloni? Në kuptimin, cilën pjesë, cilin segment të kësaj ngjarje ti lexon me një lloj shqetësimi? Atyre, unë u bashkova sot në rrjetet sociale me një analizë shumë të mirë që kishte bërë Jordan Daci. Më thonë të vërtetën, i kështë ju thelbi të problemet, a është ekspert i drejtës nërkomtarë dhe unë e që kapelen për atë. Absolutisht bie dhe akord me arsujetimin e ti. Por më shumë sësa kaq, sepse nuk e vlerësova fillimisht, më thamë drejtë, më thashë, apë një karajgjëzlëk, se në thelbë ajo është karajgjëzlëk. Në thelbë. Pse? Se, shikoni, që ti të bësh një marveshje në emër të shtetit, në emër të qeverisë shqiptare, me një qeveri tjetër, ka sa regula kështetë. Nuk bëhet marveshje, rrëhatë, të shqibra, flasim telefon, po vjo në të të bëta hedhim firmen. Edhe kenoteri ku shkon nuk është kaq kollaj. Që të përgatitet një marrëveshje, zoti kryeministër duhet na thotë mbas ligjit, jo pse duan, mbas edo ligji. Kush e negocioi këtë marrëveshje? Kush ishte ekipi negociator? Duhet ta tregojë ai këtë? Duhet ta tregojnë mbas ligjit më. Në bazë të ligjit për marrëveshjet dhe traktatet, duhet i tregojë këto gjëra. Kush ishte ekipi negociator? Kush e caktoi ekipin negociator? Kush ishte ekipi negociator? Kush negocioi, për çfarë u negociua, çfarë fituam?
çfarë për çfarë negociua, cili ishte marrëveshja paraprake që duhet i vinte qeverisë ta miratonte, dhe para se të jepë vendimin qeverisë duhet shpreh ministri i jashtëm se s'bën, duhet shpreh ministri i drejtësisë se s'bën, duhet shpreh ministri i financave se s'bën. Për marrëveshjen parimore që është rënë dakord në grupin negociator. Kryeministri mund të thotë që këto do bëhen më vonë. Të lutem, jo, po them ligjin, çfarë thot ligji, më çfarë thot kryeministri. Po them çfarë thot ligji. Ligji, se kjo është garancia ime, ligji nuk është çfarë thot Rama, Rama çfarë thot sot, nuk thot nesër. Dhe Ramat, dhe gjitha Ramat e këtij vendi. Ligji më ligji. Dakord? Masi të miratohet në parim, që ai vendim, ajo draft bëhet dhe publike, se vendim është e shef, që e shef populli, e shef kushdo që jetë interesuar. Pastaj fillon faza e nënshkrimit, faza e dytë, kthehet edhe xhiro nga fillimi, ndërtohet një ekip, ndërtohet kush do jetë negociator, ai nënshkruesi, kush do lëshoj për atë plot fuqishmërinë, etj. Pra ka disa rregulla për këtë punë. Ku truri i kësaj pune është ministri i punëve të jashtme. Pyeteni ministrin e punëve të jashtme, dinë ai gjë për këtë? Se kam përshtypjen se s'di gjë. E, kuptoni çka ndodh apo jo? I thot ligji këto gjëra. Kush e dha autorizimin dhe plot fuqishmërinë Edi Ramës? Që në nënshkroi marrëveshjen. Kush? Ku është dokumenti? Kush e lëshoi? A u mbledh qeveria që i dha një autorizim Edi Ramës që Edi Rama ta autorizonte ministrin e jashtëm që ministri i jashtëm të lëshonte një plot fuqishmëri për Edi Ramën që të shkonte te Meloni? Ligji thotë jo unë. Dhe më vonë pasi t'ishte bërë gjithë kjo procedurë, bëhet një miratim të dytë në qeveri të tekstit përfundimtar, vendoset në formën në një draft ligji dhe shkoi parlamentit për ratifikim. Sepse kjo është marrëveshje që prek territorin. Këtu hyn Jordan Daci me shumë drejtë, atë ose hyn ka territori me kaq kollaj, po çka ka këto në Babste? Po ta aty unë haca e përdor ai, si u përdor ka territori? Si ai jep ti territorin Republikës së Kipris një shteti tjetër? Me shtë drejt. I jepet po në kuadrin e Konventit të Vjenës, këto që kanë ambasadat, po, patjetër. Po kemi një dokument, është Konventi i Vjenës, kemi rënë dakord gjithë shtetet e kësaj bote, mbas një konvente që për territorin e ambasadave në bashkë me juridiksionet përkatëse dhe imunitetet përkatëse, bijem dakord. Unë t'jap, ti m'jep. Po jo tokë për emigrantët. Shiko, ti e një atë zonë. Kjo është ligje, nga sa... pra në qofë se duham kërkojmë përgjësi, kjo është ligje. Oke. Okay. Dhe pastaj të shkojmë parlament. Pastaj shojmë se sa fuqika do kishtë parlamentit, do ratifikonte, do ratifikonte, dhe pastaj i lindë drejta kush doj që ta denoncoj këtë marveshën në gjukatën kushtetuse. Këtu mbyllet cikli ligjor, i përgjësive mbi këtë marrëveshje specifike, e cila prek territorin e Republikës së Kipris. Po, prek territorin e Republikës së Kipris. Dhe territori i Republikës së Kipris nuk është në pronën e Edi Ramës. Dakor? Është në pronën e popullit shqiptar. Dhe populli shqiptar duhet ta di këtë gjë. Kaq, është analiza legale kësaj gjëje. Ja them thjesht fare, pa asnjë ngarkesë tjetër dhe pa asnjë insinuat tjetër. Të lutem pyetjen. Jo, pyetja ime ka të bëjë me një lloj shqetësimi që zona e Gjadrit, unë për veten time me informacionin që kam, Gjadri ka qenë gjithmonë pak si i pambritshëm për mua si qytetar shqiptar, më është dukur gjithmonë interesant se ka qenë ajo zona me atë tunelin e famshëm me atë me avionat e kshmerat. Por Shëngjini dhe Gjadri megjithatë janë zona interesante, të cilat e kanë qenë menduar për një zhvillim të veçantë të karakterit të turizmit apo të kulturës apo qoftë edhe të ushtrisë, qoftë do mund ta themi kështu, ta supozojmë që. Në këtë sens ishte pak të linte një lloj lagështire në shtyllën kurizore kjo logjika që afrikanët s'kam asnjë kundër për kundrazi, unë dua që ata të jetojnë një jetë të mirë, të shkojnë ku të duan, si dhe shqiptarët që kanë shkuar, s'kam asnjë problem me këtë, por nga Lampedusa, ata ose nga pikat të tjera të mbritjes, ishin zgjedhur njerëz të cilët nuk ishin larguar nga shërbimi ushtarak atje, pra ata janë të rinjë dhe janë burra përgjithsisht, të cilët janë 3.000, por 30 e ca mijë në vit, të cilët duhet shkojnë në këtë zonën që është menduar, ai mendohet që tjetë një kapanon i mbyllur, po këshu menduat ishte kapanon i mbyllur, mujahidinët në Manz. Po, mujahidinët në Manz, jo vetëm aq, po nuk janë një entitet që ti nuk i vëre, aty ndodhin gjëra, ju ne dalin, japin e marin, dhe ti nuk mund të pretendosh që këta du t'i mbyllësh në një port aty brënda, si luftë e dytë botërore, dhe tashi ti vesh një administrator që ti rajt i presi. Kjo është papërgjishmëri në raport me, e para me projektet zhvillimore të vendit, edhe në atë zonë, nuk e pse e trajton
atë zonë, po themi, në qoftë Shëndinjë, në qoftë Gjadri, pra zonën e Lezhës, në këtë formë, që kaq meritoni, ca ka paneun atje, dhe hajtë me rupafshim. Më vjen keq për këtë, më thanë vërtetën, kjo është një rëhën, për është dhe ana tjetra e medaljes, ka të bëjë me sigurinë publike. Dhe pra ne është ky procesi i konsultave para se të bëhen marrëveshje. Ministri i Brendshëm, çka ka për të thënë për këtë gjë? Është dakord ai? E garanton e pa 6.000 policka. Dhe po t'i vinë edhe 30.000 afrikanë në vit, me këto moshe në ushtrisë që thuti, dakord? Çfarë do i bëj këtyre? Çfarë do i bëj aty ne? Si do i vi vërdall? Çfarë do i bëj? Apo do thonë jap do hyrin italianët. Si shirojtën amerikanët këtë mëngjes. Ka treguar kush ka ardhur, ka lëvizur, ka tentuar të rregulloj jetën e vet nga pamja e qarkullimit. Askush nuk i lëviz dot ata pa dëshirë. Sa është edhe ky rregull i tjetër. Ata emigrant që duan të lëvizin nga Italia për të ardhur në Shqipëri vinë vetëm me një arsye, që është kollaj për të hik. Ka gjithë historinë. Po, sigurisht spekulative, se ne nuk e dim se çfarë do ndodhi, por përpara se të ndodhin ato gjëra, një shtet i përgjithshëm, një qeveri e përgjithshme, një ministër i përgjithshëm, marrin qendrim. Dhe ky është natyrë qendrime që mund të diktojë, mund të kostojë vendin e punës. Po, mëllë, mund të mos jesh dakord si ministër, ora nuk e garanton këtë gjë. Se garanton po të e do kryeministri, po dorëheqim, mirupafshim. Kjo është përgjithshmëria, sepse për këtë ditë paguhesh. Po këtu s'ka nga këto gjëra, Ylli, mund të padonazhis gjithë. Mund të rritet kjo ngjarje dhe të bëhet antipatike nga pikpamja e ligjshmërisë, e kushtetueshmërisë, e justifikimit parimor. Në qoftë se do vazhdojmë, pra, në qoftë se ne shoqërinë shqiptare shohim ashtu siç e kanë parë sot mëngjes, me ato tre kategori. Ti që ke zgjuar sot mëngjes me mendime totalisht të errëta. Po shiko, ato tre kategori janë vërtet të errëta, është një realitet i errët. Realisht domethënë, ti bëj çfarë dush ti këtyre? Bëj çfarë dush, më çfarë dush, s'ka problem, ata nuk reagojnë. Pse sa do këtu pa marrë atë rrokë, shojë shpiç më duhet mua punë. Kjo është thelbi. Pa bukë ka kemi kalamaj tash i kështu, ai më po rriten fëmijët këtu, më çer dhe akopshti. Kjo është thelbi gjës. Dhe kjo është një problem, kjo është realisht problemi më i madh. Dhe kjo është përgjigje e pyetjes aktuale, pse shoqëria shqiptare flë. Ndërkohë që ndodhin gjëma. Sorry. Kështu ta lë me pyetjen pse shoqëria shqiptare flë ndërkohë që ndodhin gjëma. Domethënë, po të kishim punuar në gazetë dhe të ishte thënë kjo diku, do të merrej të vendosej lart. Ylli Manjani ka thënë, i sugjeroj edhe kolegëve të mi të